Zëri Zotin mbi ujërat thërre duke thënë, e janë të gjithë merrni shpirt urtësie, shpirt mençurie, shpirt frikë Perëndie, të Kristit që u fanes. Sot bekohet natyra e ujërave, dhe qohet Jordani dhe ndalon rjedhjen e valëve të ti, duke parë Zotin të lahet. Prandaj do të kujtoj predheu të Jordanit dhe të Hermononit, si njeri erdhe në lumë, o mbreti Krisht, dhe nxitohesh të marrësh pagëzim, shërbëtori o i mirë, prej duarve të pararëndësit, për mëkatet tona, o njeri dashur. Lavdiatit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, tani e për ere në jetë të jetëve, amin. Tek zëri ati që bërtiste në shkretë të tire, përgatitni udhën e Zotit, erdhe o Zot si more fytyrë shërbëtori, duke lypur pagëzim, ti që s'njohe mëkat, të pane ujërat dhe u trembashkëm me to dhe para rëndësim, dhe thiri duke thënë, si do të ndriçojë dritën kandili, si do të dërzojë Zoti shërbëtori, beko më mua dhe ujërat to shpëtimtar, që ngre mëkatin e botës. Gjemoj Zoti mbi ujërat të shumë, do të dua o Zot fuqia ime. Këndimi prej profetësisë së Isaias. Kështu foli Zoti, shkretë të tjera dhe toka e tha do të gëzohen, vetmia do të gëzohet dhe do të lulëzoj si trëndafili, do të lulëzoj shumë dhe do të ngazëlloj me hare dhe brit magëzimi, do të jepet lavdia e Libanit, madhështia e Karmelit dhe Sharonit, ata do të shohin lavdinë e Zotit, madhështinë e Perëndisë tonë. Forconi duart e dobësuara, bëjini të qëndrueshëm gjujët e pasigurt, u thoni atyre që e kanë humbur zemrën, bëhuni të fortë, mos kini frikë. Ja Perëndia juaj do të vijë me akmarrje dhe me shpërblimin e Perëndisë do të vijë i vetë për të shpëtuar. Atëherë do të hapen sytë të verbërve dhe veshët të shurdhëve. Atëherë Qalamani do të kërcejë si një dre dhe gjuhë e Memeci do të bërtas nga gëzimi, sepse do të dalin ujra në shkretëtir dhe përrej dhe në vendin e vetmuar. Vendi i tha do të bëhet pellg dhe toka e etur për ujë burim ujrash. Në vendet ku shtrieshin çakej do të ketë barë me kallamishte dhe xung. Aty do të jetë rruga kryesore, një rrugë që do të quhet rruga e shenjtë. Asnjë i papastër nuk do të kalojë nëpër të. Ajo do të jetë vetëm për ata që e ndjekin dhe mend e shkurtrit nuk do të mund të humbasin. Luani nuk do të jetë më as edhe ndonjë bish e egër nuk do të dalë aty, ose nuk do të duket, por do të ecin të çliruarit. Të shpëtuarit nga Zoti do të kthehen, do të vinë në Sion me brit magëzimi dhe një are e përjetshme do të kurrëzoj kokën e tyre. Do të kenë gëzim dhe lumturi, dhe dhimbja e rënkimit do të iki. Lexim prej profetësisë së Isaisës. O ju të gjithë që keni etje, ejani tek ujrat, dhe ju që nuk keni para, ejani, blini dhe hani. Ejani, blini pa para dhe pa paguar verë dhe qumësht. Pse shpenzoni para për ata që nuk është bukë dhe fruti mundimit tuaj, por ata që nuk të ngohë. Dëgjomni me kujdes dhe do të hani ata që është e mirë, dhe shpirti juaj do të shijoj ushqime të shishme.
Vini veshin dhe ejani tek unë, dëgjoni dhe shpirti juaj do t'jetoj, dhe unë do të bëj me ju një beslidhje të përjetshme si pasirit të qëndrueshëm që i premtova Davidit. Ja, unë i dha si dëshmitar popujve, si princ dhe komandant të popujve. Ja, ti do të thrasësh një kom që nuk e nje, dhe një kom që nuk të nje do të vrapoj te ti për shkak të Zotit Perëndis tënd dhe të shenjtit të Izraelit, sepse ai të ka përlëvduar. Kërkoni Zotin ndërsa mund të gjendet, e thirrni ndërsa është afër. I pabesi, le ta lë rrugën e tij dhe njeriu i padrejt mendimet e tij dhe le të kthehet tek Zoti që të ketë dëmshuri për të, tek Perëndia ynë që fal bujarisht. Duke qenë se mendimet e mia nuk janë mendimet tuaja dhe as rrugët tuaja nuk janë rrugët e mia, tha Zoti, ashtu si qiejt janë më të lartë se toka, kështu dhe rrugët e mia janë më të larta se rrugët tuaja dhe mendimet e mia janë më të larta se mendimet tuaja. Ashtu si shiu dhe bora zbresin nga qedhi dhe nuk thehen prap pa vaditur tokën, pa e bërë pjellore, pa e bërë që të mbi në mënyrë që ai që do të mbjell të marë farën dhe të siguroj bukën për të ngrënë, kështu do të jenë fjala ime e dal nga goja ime. Ajo nuk do të kthehet bosh mua, pa kthyer atë që dëshiroj dhe paralizuar plotësisht atë për të cilën e dërgova, sepse ju do të niseni me gëzim dhe do t'ju kthej në paqe. Male dhe kodra do të shpërthejmë nga britma gëzimi përpara jush dhe të drurët e fushave do të duar trokasin. Në vend të ferave do të rritet selvia, në vend të ithrave do të rritet mersina. Kjo do të jetë për Zotin një titull lavdije, një shenjë përjetshme që nuk do të shkatërrohet. Zëri i Zotit mbi ujërat, jepini Zotit obi të Perëndisë. Prej profet Isaías këndimi, kështu foli Zoti, ju do të merrni me gëzim ujin nga burimet e shpëtimit, atë ditë do të thoni, kremtoni Zotin, thërrisni emrin e tij, i bëni të njohura veprat e tij midis popujve, shpallni që emri i tij është i lartësuar. Këndojeni lavdë Zotit, sepse ka bërë gjëra të madhërishme. Kjo do të dihet mbi gjithë tokën. Bërtit dhe nga zëllohu nga gëzimi o banorë e Sionit, sepse i madh është shenjti i Izraelit në mesin tuaj. Zoti është ndriçimi im dhe shpëtimtari im. Zoti është mbrojtës i jetës ime. Nga letra e Pavlit për Korinthianët këndimi. Vëllezër, nuk dua të mos dini se të gjithë etërit tanë ishin në rene, dhe të gjithë shkuan përmes detit, edhe të gjithë u pagëzuan në Mojsiun në rene det, edhe të gjithë po atë ushqim shpirtëror hëngrën, edhe të gjithë po atë pije shpirtërore pinë, sepse pinin nga guri shpirtëror që u vinte pas, edhe ky gur ishte Krishti. Paqe me ty që këndoj. Alleluja, alleluja, alleluja. Paqe të gjithëve Dhe në shpirtin tënd. Këndimi Ungjillit të shenjtë sipas Marku. Lavdim ty o Zot, lavdim ty. Në atë kohë erdhi Isui nga Nazareti i Galiles dhe u pagëzua nga Johani në Jordan. Edhe me njëherë duke dal nga uji, paqe duke u hapur dhe shpirtin e shenjtë si pëllum duke zbritur mbi të. Edhe erdhi një zë nga qejf, ti je biri im i dashur, që
që kam pëlqyer. Lavdim ty, o Zot, lavdim ty. Mi Zoti, Mëshiro, përfaqe që Zot. lartës dhe për shpëtimin e shpirtrave tanë, le ti lutemi Zoti. Për paqen e tërë botës, qëndrimin e mirë të kishave të shenjta të Perëndis dhe për bashkimin e të gjithëve, le ti lutemi Zoti. Për këtë shtëpi të shenjtë, për ata që hyn brenda të me besë, shpresëtari dhe frikë Perëndie, le ti lutemi Zoti. Mëshiro, Për Zot. episkopin tonë Joanin, të Për shumë nderuarën vjetë të presbiteri dhe diakonatën në Krishtin, për tërë klerin dhe popullin, le ti lutemi Zoti. Mëshiro, Për Republikën e Shqipërisë, qeverinë, ushtrinë dhe gjithë popullin, le ti lutemi Zoti. Mëshiro, Zot. Për këtë qytet, çdo qytet dhe vend dhe për ata që banojnë në to me besë, le ti lutemi Zoti. Për erëra të mira, begatit të pemëve të dheut dhe për kokë me paqe, le ti lutemi Zoti. Për ata që lundrojnë, që udhëtojnë për të sëmurët, vuajtësit të robërit dhe për shpëtimin e tyre, le ti lutemi Zoti. Që të shinqërohet ky ujë me fuqinë e veprimit dhe me ardhin që lartësi të shpirtit të shenjtë, le ti lutemi Zoti. Që të zbresë me këtu i veprimi pastruesi trinisë për mbi natyrëshme, le ti lutemi Zoti. Mëshiro, Që të naturohet Zot. hiri i shpëtimit dhe bekimi i Jordanit, le ti lutemi Zoti. Mëshiro, Zot. Që të ndriçohemi me ndriçimin e njohjes dhe të shpresëtarisë me ardhjen që lartësi të shpirtit të shenjtë, le ti lutemi Zoti. Mëshiro, Zot. Që të bëhet ky ujë dhurat, shenjtërimi, falje mëkatesh, dëshirim, shpirti dhe trupi, dhe për çdo përfitim të dobishëm, le ti lutemi Zoti. Që të bëhet ky ujë burim për jetën e amërshuar, le ti lutemi Zoti. Që të bëhet ky ujë dëbues si çdo mendimi të keq, armiq, të dukshëm dhe të padukshëm, le ti lutemi Zoti. Për ata që marrin nga ky ujë për bekim shtëpish, le ti lutemi Zoti. Që të bëhet ky ujë pastrim shpirtash dhe trupash për të gjithë ata që marrin me besim dhe që marrin pjesë prej tij, le ti lutemi Zoti. Që të vlerësohemi për të mbushur me shenjtërim nëpërmjet pjesëmarrjes në këto ujëra, me shfaqjen e padukshme të shpirtit të shenjtë, le ti lutemi Zoti. Që Zoti Perëndi të dëgjojë zërin e lutjeve tona të mëkatarëve dhe të na mëshirojë. Që të shpëtojmë prej çdo idhërimi, zëmërimi, rreziku dhe nevoje, le ti lutemi Zoti. Për krahna shpëtona, mëshirona dhe ruajna o Perëndi me hirin të. Të rëshënjtën, të pacënuarën, të prej bekuarën, të lavdëruarën, zonjën tonë ylindëse dhe gjithmonë Virgjërën Mari. Bashkë me gjithë shenjtorët duke kujtuar veten tonë dhe njëri tjetrin dhe gjithë jetën tonë, Krishtit Perëndis, le t'ja parashtrojmë. Se ty të përket tërë lavdia, nderimi dhe adhurimi, bashkë me atin tënd pa fillim dhe shpirtin tënd të tërshenjtë të mirit bërës, tani e për erën e jetë të jetëve. Amin.
o trini e përmiqërshme, të përmire, përmbihyshme, tërfuqishme, gjithpamse, e padukur, e pakuptueshme, krijuesi i qenieve mendore dhe natyreve të arsyeshme, mirësia e zemrës, dritë e pafrueshme, që ndriçon çdo njeri që vjen në këtë botë, ndrit dhe tekun shërbëtori i pavyer, ndriçomi sytë e mendjes, që të guxoj të përhimnoj mirëbërjen dhe fuqinë e pamatshme. Le të jetë mirëpritur lutja ime për popullin që ndodhet këtu, që të mos e ndalojnë fajt e mia të vi këtu Shpiriti i Shenjtë, po ndjem pa dënim të thërresë të themi, o i tepërmirë, të lavdërojmë o Zot njëri dashës e tërfuqishëm, mbret para jetëve, të lavdërojmë ty mjeshtrin dhe krijuesin e gjithësisë, të lavdërojmë ty o biri i Perëndisë i vetëm lindur, pa atë prej nënës dhe pa nën prej atit, se në të kremtën e mëparshme të pamfoshnje, po në të tanishme të shohim të përsosur, ty Perëndin ton, që u shfaqe i përsosur prej të përsosuri. Sot erdhi koha e së kremtës, dhe kori i shenjtorëve kishëron me ne, dhe engjëjt kremtojnë bashkë me njerëzit. Sot hiri i Shpirtit të Shenjtë në formë pëllumbi zbriti mbi ujërat. Sot dielli i paperënduar lindi dhe bota ndriçohet me dritën e Zotit. Sot hëna shkëlqen bashkë me botën me rrezet të ndritshme. Sot yjet vëzulluese zbukurojnë botën me arenë e shkëlqimit. Sot rreti vesojnë njerëzimit shihet drejtësie prej qiellit. Sot i pagatuari dorëzohet, duke dashur për krijesën e vet. Sot profeti dhe parëndësi afrohet Zotit për qëndron me tmerr, duke parë dënyimin e Perëndisë për ne. Sot ujërat e Jordanit bëhen shërim me ardhin e Zotit. Sot gjithë krijesa vaditet me valë mistike. Sot fajt e njerëzve shpërlahen me ujërat e Jordanit. Sot parajsa u çel për njerëzit dhe dielli i drejtësisë na paragëzon. Sot uji i hidhur i kohës së Mojsiut të mbërsohet për popullin me ardhin e Zotit. Sot shpëtuam nga vajtimi i vjetër dhe shpëtuam si Izraeli i ri. Sot u çliruam prej errësirës dhe shkëlqejmë dritën e hyjdijes. Sot mjegulla e botës shpërndahet me faqen e Perëndisë son. Sot ndrit si llambadhe dhe gjithë krijesa sipër. Sot gënjeshtra shfuqizua dhe ardhja e Zotit na trajton udhë shpëtimi. Sot të sipërmet kreptojnë bashkë me të poshtmet dhe të poshtmet kuvendojnë me të sipërmet. Sot gazollohet panajiri i shenjtë dhe zëmathi i ortodoksëve. Sot Zoti nxiton të pakëzimi që ta ngrejë gjendjen njerëzore në lartësi. Sot i pauri ulet shërbëtorit të tij që na ta shpëtoi prej robërisë. Sot fituam mbretërinë e qejve, se mbretëria e Zotit s'ka fund. Sot dheu dhe deti pjestojnë prej gëzimit të botës dhe bota mbushet me gazëllim. Të panë ujërat o Perëndi, të panë ujërat o friksuan. Jordani u kthye prapa kur pas jarrin e Nis të zbres e të hyjnë të trupërisht. Jordani u kthye prapa duke parë Shpirtin e Shenjtë në formë pëllumbi të zbresë të fluturoj rreth teje. Jordani u kthye prapa duke parë të padukurin të dukur, krijuesin të mishëruar, Zotin në formë shërbëtori. Jordani u kthye prapa dhe malit kërcyen duke parë Perëndin me trup dhe redhan zë duke admiruar të ardhurin, dritë për drite, për e vit vërtet, për Perëndie të vërtet, e duke parë panajirin zotëror në Jordan, sa i e zhyti në Jordan vdekin e mosbindjes, gjembin e gënjeshtrës dhe shoqërinë e adhit, dhe i dhuroi botës pakëzim shpëtimi. Prandaj dhe unë shërbëtori yt mëkatar dhe i pavyer, duke treguar madhështinë e çudive të tua, i përmbledhur prej frike të thërrasme mallëngjim. I madhi o Zot, dhe çuditshme janë veprat e tua, dhe asnjë fjalë nuk do të mjaftoj për të himnuar çuditë e tua. Lavdime ty o Zot, lavdime ty. I madhi dhe o Zot, dhe çuditshme janë veprat e tua, dhe asnjë fjalë nuk do të mjaftoj për të himnuar çuditë e tua. Lavdime ty o Zot, lavdime ty. I madhi o Zot, dhe çuditshme janë veprat e tua, dhe asnjë fjalë nuk do të mjaftoj për të himnuar çuditë e tua. Lavdime ty o Zot, lavdime ty. Se duke i sjell të gjitha nga mosqenën të qenët, me dëshirën tënde, me pushtetin tënd në bankrijesën, e me kujdesin tënd qeveris botën, ti që e bëre krijesën prej 4 elementesh, kur zove rrethën e vitit me 4 stinë, përpara te e dridhen gjithë fuqitë qiellore, ty të himnon dielli, ty të lavdëron hëna, ty të rrethojnë yjet, ty të bindet drita, ty të kanë frikën avushat, ty të shërbejnë burimet, ti e ndeve qiellin po sikur tin, ti e mbështetet tokën mbi ujërat, ti e rrethove detin me rër, ti derdhe ajrin për të marrë frym, ty të shërbejnë fuqitë ngjëllore, ty të falen korret e kryengjve, nga frika e lavdisate të pafruan mbulojnë fytyrën, qeruvimet me shumë sy dhe serafimet me 6 krah, që qëndrojnë dhe fluturojnë rreth e përqark.
se ti duke qenë Perëndi pa përshkruar, pa fillim dhe i pa treguar, erdhe mbi dhe pasi mori formë shërbëtori, duke u bërë njeri, se nuk durove o Zot, nga zemër dhe mëshiria jote të shohësh njerëzin që mundohen për djallit, po erdhe dhe na shpëtove, pohoj mirin, lëçiti mëshirën, nuk e fshejmë hapësin. Brezat e ne njerëzve në çlirove me lindjen tënde, shenjtërove mitrën virgjërore, tërë krijesat e imnoj kur shfaqe, se ti Perëndia ynë u duke mbi dhe u shoqërove me njerëzit. Ti dhe ujërat e rrjedhshme të Jordanit i shenjtërove, duke u dërguar prej qiellit shpirtin tënd të shenjtë, e dërmove krerët e dragojve që kishin folet atje. Ti pra mbret mirë i dashës, i këtu dhe tani me zbritjen tënde të shenjtë dhe shenjtëroje këtë ujë. Ti pra mbret mirë i dashës, i këtu dhe tani me zbritjen e shpirtit tënd të shenjtë dhe shenjtëroje këtë ujë. Ti pra mbret mirë i dashës, i këtu dhe tani me zbritjen e shpirtit të shenjtë dhe shenjtëroje këtë ujë. Dhe jepi hirin e shpëtimit, bekimin e Jordanit, bëje burim mos prishje dhurat shenjtërimi, zgjidhje mëkatësh, largim sëmundjesh, shkatërim demonësh të pafruar nga fuqitë kundërshtare, të mbushur me fuqi angjëllore, që të gjithë sa marrin pjesë prej ti, ta kenë përfaqësim shpirtrash dhe trupash, për shërim sëmundjesh, për bekim shpirtrash dhe për çdo fitim të dobishëm, se ti je Perëndia ynë, që për të rritë natyrën tonë të vjetëruar prej mëkatit me anë ujë dhe shpirti. Ti je Perëndia ynë që shfuqizove mëkatin me anën e ujit në kohën e Noes. Ti je Perëndia ynë që çlirove gjendjen hebraike prej robërisë së faraonit të përdet me anën e Mojsiut. Ti je Perëndia ynë që çafe shkëmbin në shkretir dhe rodhën ujra dhe përrejtët e mbushur dhe nginjën popullin tënd të etur. Ti je Perëndia ynë që shpëtove Izraelin nga gënjeshtra e Balit me ujë dhe me zjarr me anën e Elias. Ti pra Zot shenjtëroje tani këtë ujë me shpirtin tënd të shenjtë. Amin. Ti pra Zot shenjtëroje tani këtë ujë me shpirtin tënd të shenjtë. Amin. Ti pra Zot shenjtëroje dhe tani këtë ujë me shpirtin tënd të shenjtë. Amin. Jepu të gjithëve sa e prekin, sa lyen, sa kungojnë, shenjtërim, bekim, paqësim dhe shëndet. Dhe shpëtohu Zot shërbëtorët e tu, të parët tanë, ruajnë në hijen tënde me paqe, shtronë në këmbët e tyre çdo armik dhe kundërshtar, falu gjithë kërkesat e tyre për shpëtim dhe jeta e mëshuar. Kujtohu Zot dhe gjithë priftërinë dhe diakonatën më Krishtin, dhe çdo urdhër priftëror dhe popullin që rri rrotull, dhe vëllezërit tanë që nuk ndodhen për shkaqe të arsyeshme, dhe mëshiroj ata që dhe ne sipas mëshirës sate të madhe, që me element, me engjë, me njerëz, me të dukur të padukur, të lavdërohet emri yt i tërë shenjtë, bashkë me atin tënd, e shpirtin e shenjtë, tani e për erën e jetë, të jetëve. Amin. Paqe të gjithëve. Për shumë vjet o kryesor, Ty o Zot. Ule o Zot veshin tënde dhe gjona, ti që dënjove të pakzohesh në Jordan, dhe shenjtërove ujrat, dhe bekonat e gjithë ne që me anën e uljes së kryeve tanë, tregojmë se jemi shërbëtorët e tu, dhe bëna të denjë të mbushemi me shenjtërimin tënd, me anën e marrjes dhe së përkatjes nga ky ujë, dhe në u bëftë o Zot për shëndet shpirtit dhe trupit, se ti je shenjtërimi i shpirtave dhe trupeve tanë, dhe ty ta drejtojmë lavdin, falendrimin dhe adhurimin, bashkë me atin tënd pa fillim, dhe shpirtin tënd të shenjtë të mirit bërës, tani e për erën e jetë, të jetëve. Amin. Anone në Jordan, kur e pagëzoheshe, o Zot, falja e Trinisë u shpajt, se zëri prindit të dëshmonte, birë të ti të dashur, duke të quajtur, dhe shpirti në formë pëllumbi, dhe siguronte vërtetësin e fjalës. O Krisht Perëndi që u fane
lavdim ty. Në Jordan kur pagëzoheshe o Zot, falja e Trinisë u shfaq, se zëri prindi të dëshmonte birë të ti të dashur, duke të quajtur, dhe shpirti në formë pëllumbi e siguron o Krisht Perëndi që u fanepser dhe ndriçove botën lavdim ty. Në Jordan kur pagëzoheshe o Zot, falja e Trinisë u shfaq, se zëri prindi të dëshmonte birë të ti të dashur, duke të quajtur, dhe shpirti në formë pëllumbi e siguron të vërtetësin e fjalës, o Krisht Perëndi që u fanese dhe ndriçove botën lavdim ty. Jordan kur pagëzoheshe o Zot, falja e Trinisë u shfaq, se zëri prindi të dëshmonte birë të ti të dashur, duke të quajtur, dhe shpirti në formë pëllumbi e siguron të vërtetësin e fjalës, o Krisht Perëndi që u fanepser dhe ndriçove botën lavdim ty. Në Jordan kur pagëzoheshe o Zot, falja e Trinisë u shfaq, se zëri prindi të dëshmonte birë të ti të dashur, duke të quajtur, dhe shpirti në formë pëllumbi e siguron të vërtetësin e fjalës, o Krisht Perëndi që u fanese dhe ndriçove botën lavdim ty. Mëshiro Zot, Bekimi dhe mëshira e Zotit ardhë ju, me hirën e ty në ardhë dhe njëri dashje, gjithnjë tani e për erën e jetë, të jetëve. amin. Lavdimet ty o Krisht Perëndi, shpresa jon, lavdimet ty. Lavdiatit e birit dhe shpirtit shenjtë, tani e për herën e jetët e jetëve, amin. Mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot, beko krye Zot i shenjtë. Ai që u pakzua prej Johanit në Jordan, Krishti Perëndin e vërtet, me ndërmjetimet e zonjës sonë Ylinë se gjithmonë Virgjëreshës Mari, me fuqinë e kryqit çmuar dhe të bërës, me mbrojtjen e fuqive qellore të çmuar e patrup, me lutjen e profetit Parancë, ka apostëve që e shkëqyre, retëve ta mëshënar dhe i prurës, O Zot, ruaje, për shumë vjet o krye Zot, për shumë vjet o krye Zot, për shumë vjet o krye Zot. Në urat atë etërve tanë të shenjtë të Zotin Jesu Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Gëzuar dhe për shumë vjetë.